Mark Cubas, tu kundështar dhe njerë Mark Cubas, në aksionit, të vran Marku, ka gjithur golin, skuadra e Kastriotit, Taulant Marku, pranda zonës, goli ti, dytë në këtë kampionat, por sa shumë rëndësi ka për Kastriotin, ky gol i realizuar nga Taulant Marku, edhe me pak fat, por që rëndësi ka për krutanët, rëndësi ka që në këtë minut të 81, Marku e ka dërguar topin e... Tjetër mundësi, përsëri Patrik Bardhi, i lejë mjaftë mirë edhe për sulmuesin kryeqytetas. Shkoni goditje! Shkon përsëri në rrjetë! Tjetër gol i krutanëve! Asku se ndalë, kjo të rritim goditje! Ho! Ho, qëfar ka e bërë? Ho, qëfar ka bërë mishë? Bek, bek, olar! Minutët, vetëm për një qasë, kush mundet në kam të gri? Në botën e 7 goleve, po ajsa ka dhe Danaj i Shënkollit, 7 gola për Markun, shojmë edhe njerë kombinimi me Malindin, moment e parë një tjetër mbrojtës dhe i vetëm për balë Saracit, nuk e ka të vështirë të realizoj golin e avantajit, 1-0 sfida, minuta e 42, realizon sulmuesi Markun.